E të dashur shikues në Parma të Italisë, sonte do të ndeshen Kosova dhe Moldavia, do shohim se çfarë takimi do të jetë dhe çfarë rezultati do të kemi. Ne jemi optimistë apo jo? Ne jemi optimistë po kundër Moldavisë, domos që do ta kalojmë këtë sfidë me disa gola diferencë, mandej po e presim me kështu ankthë edhe ndeshjen ndaj Greqisë. Po sigurisht Edi do të na tregoj pak më tepër edhe me mysafirin që e ka me Muhamet Dragushën, ish futbollist edhe analisti I futbollit për atë se çajm pritjet për sonte. Edi, mirëmëngjesi edhe njëherë. Mirëmëngjesi Edi, përshëndetje për juve. Mirëmëngjes, përshëndetje nga jo e një tardini që do zhvillohet ndeshja sonte 20:45, po nga stadiumi Dykorrikut. Jemi mundu kështu mi bo për afërt se Parma I ka ngjyrat e Dykorrikut, kështu që jemi mundu paka shumë që intervistën me sjell nga ky kënd. Visari po kujdeset që me bo ma kreative intervistën për mes rjetës. Keni drejt jemi me Mujën, Muj Dragushën I cili duhet mi thonë ka qenë kapiten I Kosovës, gjithashtu ka qenë ndeshën e parë historike të Kosovës pas luftës që u zhvillua ndaj Arabisë Saudite, kur që më së miri Muja mund të na tregoj ndjenjen e të qenërit kapiten kombëtare dhe mi përfaqësu vendin tënd. Muj, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Muj, dash është ndjenje mirë, Kosova tashmë ka marrë rrugën e saj, një rrugë shumë të mirë dhe të drejtë kështu të paktën, po duket qoftë në aspektin e futbolit, po qoftë edhe rreth disponimit të gjithë ne që po e përcjellim. Tregom pak a shumë se çfarë presonte në ndeshje dhe sa kemi gjasë andaj një Moldavie tashmë edhe kuotat kështu për Kosovën po janë më të ulta pasi që po luajnë mirë dje. Po, mas pari, duhet I përgëzojmë këta djem, t'i përgëzojmë stafin, po ashtu edhe Federatën e Futbolit Kosovës. Kemi bu një ekip shumë të mirë, një ekip mrekullueshëm, një ekip që më të vërtet kemi rritjet ma dhe prej pranimin në UEFA dhe në FIFA. Mendoj që kemi zhvillu lojra shumë mira dhe për atë edhe koeficientit do të të kemi ra. Gjendemi një në ranglistën e UEFA-s në vendin e 115, mërënda 3 vitev, do të të është një arritje shumë e madhe. Kemi futbolistë që më të vërtet kanë bërë një arritje shumë madhe në karjerën e tyre personale, po sigurisht se ura apo suksesi I lojtarëve ka qenë gjithë herë kombëtarja, që me kombëtarin kemi korë suksese shumë dhaja, tashmë jemi edhe në gjysëm finale të Ligës së Kombeve. Mendoj që jemi duke të reguar lojrat mira, me Moldavin sot pres një loj shumë mirë, një loj më të fortë, me rikthimin e lojtarëve apo me ardhin e lojtarëve në Itali, mendoj që Kosova veç o forcu edhe do të kemi pothuaj se atë boshtin kurrizor që kemi pas në këto ndeshjet e fundit, sidomos në Ligën e Kombeve, edhe mendoj që do tjetë handicap largimi tyre pas ndeshjes me Moldavinë sante, do të thotë nuk do t'i kemi në Prishtinë kundër Greqisë. Mendoj që skema që po e luajmë me trejnerin, do të thotë Bernard Shalo, mendoj që ka qenë e qelluara, edhe mendoj që edhe ajo sot do tjetë, besoj që sot duhet të sulmoj më shumë, duhet të jemi të qetë, të organizojmë shumë akcione, edhe të kemi edhe finalizim, edhe pse në sulm nuk e kemi Vedat Muriqen që është pak sa I lënduar, mendoj që trejneri do të gjej, lojtarin adekuat për atë pozit, e unë mendoj që mund tjetë edhe Milot Rashica sot në kryet sulmet, po ashtu me sushorti kemi shumë mirë edhe në formë, mendoj që kanë një rritje të formës tyre optimale, kemi lojtarë që ende nuk kanë ekipe, po kemi edhe lojtarë që kanë ngritje shumë madhe të tëtë personale që mendoj është e mirë për gjithë. Muj e tha shumë mirë që tash kjo pjesa e koronavirusit ka prish plani jo vetëm njeve Moldavis, shumë ekipe nuk po I lejojnë lojtarët e tyre për shkak të karantinës edhe të ne e përmende shembull Muriqi që është I lëndun, ka pas nuk dihet I Drezvoca do të luajnë, ka shumë lojtarë të cilët janë në pyetje për shkak të ekipeve të tyre. Edhe alë është të regojmë, sa është të kje për një trajner që me mbledhë dhe me bu ekipin adekuat I aprish skemat trajneri shalant kjo mës prezenca e disa lojtarve? Po, sigurisht po, edhe gjdo herë trajneri bazot në ata lojtarë që I ka në dispozicion, edhe mendoj që ai qysh prej ardhës dhe të tim në Prishtinë ka logarit në gjithë lojtarë që I ka pasë të në ndeshjet e fundit, po njëri duhet ta ketë edhe planin B, edhe mendoj që ajo ka, pasi I njëtë gjithë lojtarë tash më mirë, është në kryet
këmtarës që një kod gjatë, ka zhvillu shumë deshje edhe ato me shumë sukses, edhe mendoj që nuk do të ketë shumë vështirë pasi njetë gjithë lojtarë, nuk ka lojtarë të rinë që me thonë kaftu edhe nuk i njetë cilësit e ti ndështa mirë, kemi ngritë edhe disa lojtarë që kuve të fundit nuk kanë qenë ndështa asë. Rezerv, kemi shamu Bernard Berishën që me të vërtet ka një ngritje shumë klarë, do të thotë një fund mirë, edhe me të shumë të vështirë që sot ta gjej formacionin e duhur kundër Moldavisë. E dim që Moldavia nuk është në nivelin ton, po nuk duhet deshat pyes. Moldavia nuk është ndoshta në nivelin ton, po e një besoj shënon gola, nuk është si Gibraltari, disa ekipa Moldavia ka traditë që në futboll apo. Për koincidencë, lojrat e fundit të Kosovës edhe të Moldavisë kanë qenë kundër Suedisë, edhe dyjat kanë humbur 1-0 kundër Suedisë. E dim atë ndeshje Kosova ka luajtur me lojtarë vetëm të Kosovës, edhe disa lojtarë që kanë qenë rezervist apo të Unistenishit. Po nuk do thotë kjo që Moldavia është shumë e fort, apo është edhe kundërshtar shumë i dobët. Mendoj që ne duhet luajmë qet, duhet luajmë sigurt, edhe të kemi finalizim, do të thotë në 16 metrashin e tyre apo në golin e tyre që duhet të shënojmë sa më parë që ta marrim veten pastaj edhe të jemi do të thotë sa më konkret në çdo aksion të rrjedhshëm që do ta bëjmë. Muj, do të flasim edhe për portën, është interesant, jemi e kështu të porta, po Visar Beka është transferu në Tiranë. Aromërish nuk ka ndeshje, ndërsa Samir Ujkani është në fazën përgatitore me skuadrën e ti të rinë. Realisht, sa do të jetë fështirë me zgjedhë për një trajner, dështa formën më të mirë, me pa në letër mund të ketë Visar Bekaj, përvoje nuk mund të ketë si Ujkani, sa është shtirë me zedhë në këto momente? Po, kjo sigurisht se do të bëhet me zë trenerve, do të trenerët Ahmet Beselica dhe trenerë Bernard Shalo, ata do të vendosim, po sigurisht se forma që se shëqot, forma që në komtarë është dherë, fëtonë atë letarë që janë formë, mendoj që duhet të jepet mundësia edhe Visar Bekajt, pasi ajt duhet të bëj atë hapin e guximshëm edhe duhet të bëj përvojen edhe kur dihet kundërshtare që nuk është Greqia, është Moldavia, mendoj që është momenti më i duhur që Visar Beka të jetë në portë, pasi i dim cilësitë e tij, i dim se ka qenë një prej portierave më të mirë, do të thotë në kohëve të fundit, edhe mendoj që mundësia më e mirë është edhe besoj që sot duhet të jepet do të thotë rasti që të jetë në portë për Kosovën. Mirë, shumë i krejt fare në fund një rezultat e di që është vështirë këtu me prognozu, po nuk është që nuk ja kishë qëllu, shumë shpesh ja kishë qëllu rezultateve. Parashikimet janë të mira, po unë mendoj se një rezultat 2-0 do të kishte më qenë perfekt. Rezultat solid, shumë i mirë. Solid i mirë, edhe mendoj që edhe treneri sot do t'i pauzoj disa prej lojtarëve kryesor që kemi për lojën e dytë që kemi pas 3 ditë në Prishtinë. Edhe mund të jetë ky rezultat shumë i favorshëm, i mirë, edhe do të 3 pikë të sjellim në Prishtinë. Besoj do të analizojmë ndeshjen me Greqinë, kaq për sot, unë falenderoj shumë edhe po besoj që Kosova sonte të realizon fitore. Edhe unë shpresoj njëjtë, shpresoj të fitoj, edhe shpresoj që të gjithë të jemi me Kosovën, do të thotë ti përkrojmë në çdo mënyrë, edhe të jemi me ta deri në fund të ndeshjes. Faleminderit shumë. Faleminderit edhe juve punëmarrë. Faleminderit. Të nderuar shikuesi, ishim bashkë me Muhamet Dragushën, i cili është tashmë trajner në Gjeneratën e Re. Ne ju dëshirojmë një ditë mirë edhe të këndshme edhe ju lë tashmë në shoqëri me Delfinën edhe me Agronin, për ndryshe ndeshjen Moldavia-Kosova si që të erë radio televizioni Kosovës ndeshjet e kombëtarës i transmiton, kështu që Forca Kosova për shpresojmë në një fitore. Delfina, Agron, linja për një studio. Faleminderit. Faleminderit. Ty edhe mujës.